Përshëndetje të dashur të emisionit Antipod, unë e First Channel, ja ku pritakojmë e sërisht me emisionin Antipod, si gjithë të mërkure, por edhe ditëve tjera do jemi Antipod, zërë kur ka ngjarje interesante të cilat ja vlen të debatojnë dhe të diskutojnë në këtë studio. Dërsa sot, si që kemi njëftuar për mes promos dhe për mes faqe zyrtare në Facebook Antipod, ne sot do flasim për Gjergj Fishtën, dhe në thot do diskutojmë gjëre gjatë, aqë sa na premton edhe koha, kërësysh do mirëm edhe me libër në Zotit Sabri Maxhune Novosella, atë Fishta, profet i shqiptarizmës. Me mua në studio janë, në fakt, ishte para parë tjetë dhe një profesori cili në mëngon, në do të është Edem Babani, shpresoj që herav tjera do të kemë në studio, po ndërsa me mua në studio është profesor doktor Hamit Boriqi, redaktor i veprave të Fishtës nga Tirana. Profesor, mirë se erdhe. Gjithashtu kemi edhe profesor doktor zonjen Resmie Kryezio, mirë se erdhe në studio të Antipodin Profesionet, dhe autorin e librit Sabri Maxhune Novosella, mirë se erdhe zoti Novosella. Profesor, fillimisht do t'ju pyes ju se kush ishte atë Gjergj Fishta? Gjergj Fishta ka qenë dhe metet një nga poetet më të mëdhej të gjitha kohërave. Një djalë i rritur deri 12 në Zadrin, afër komunës Blinishtit në Fishtë, i cili kaloi shkollat që nga Shkodra në të gjitha rangjet, të gjitha kualifikimet teologjike, por që i është përkushtuar qeshtjes kombëtare. Unë së pari do të përgëzoja zotin Sabri për kurajo më atepër që ka pasë dhe ka marë guzimin për të marë me Fishtën për shkru një libër shumë interesant, Fishtën filozof. Fishtën ka qenë përveç e teolog, përveç e poet, ka qenë një publicist, ka qenë një nërhartusit kryesor të prozës letrare, ka qenë një administrator i franciskanëve, por unë do të theksoj, më tepër do të marrëm me publicistikën e ti, pasi për të sjaru, unë kam qenë një nga botusit dhe përgatitësit e veprës ti. Ishim 7 profesor, unë me një kolegë kemi bërë vetëm publicistikën, që është në dy vëllime. Aqësa poezia, duke përshqipto veprët kërësore, lehutën e marësis, anëzat e parnasit dhe mërgjën e zanave për cileve janë marrë dhe shumë vargje edhe interpretu në këtë libër, po aqe madhe, aqe rëndësishme për kombin tonë, ka qenë pjesmarja e Fishtës në publicistik. Fillimet e tij i ka që në vitin 1896 me revistën Albania. Këtu janë botu për herë të parë, sepse si që dini ju, revista Albania është botu nën kujdesin e në interesimin dhe subvencionet e huaja, por nga Pajkonica. Pasaj kanë dherë dy botimet nga. Hyri Dritë që është vepra kryesore e ti dhe publicistë shqiptare, po shumë posta Shqipërisë. Janë dy organet shtypit ku është përmledhur, është regjistruar publicistë kafe. Fishta ka qenë një thjesht gazetar. A i ka qenë një informator e mirë në gazetë. A i ka kryu informacionin me të gjitha kërkesat e kohës që i përputhen në kohët e sotme. Ishte një kronist i madhë, po jo kronist i thjesht për të marrë në shqyrtim ose për pasirur gjdo në djarje, por ka zbatu parimin që të pasirojmë në djarje që kanë rëndësi për kombin shqiptarë.
Ai, jo vetëm që ka shkruar kronika të shkurta, po ka shkruar dhe kronika zgjeruara, duke i dhanë një, duke i paraprirë edhe një mjeshtrije në mënyrën e informacionit në media. Karakteristike veçante e publicikës vepres së tij gazetareske është që ka marrë e ka trajtuar një tematikë shumë të gjerë. Kjo tregon e dëshmon kulturën e madhe që ka pas. Ai ka shkruar për çështjen e kombit. Ka shkruar për rrugën që do të ndenjë këtë kombi. Ka shkruar për ngjarjet më të rëndësishme. Ka qenë një polemisë të madhe dhe ka disa polemika që edhe mund t'i përmendim gjatë bisedës, por që kanë qenë janë modele në gazetarinë tonë. Fisha është edhe njëhet si njeri që ka kriju vizionin e publicikës letrare. Fatkeqësisht deri në vitit e fundit është në harrit kjo, po ai ka themelu letërsinë publicistike, ose si që qënë ju në publicistikën letrare. Ai ka shkru që nga përshkrimi, tërgimi, gazetaresk, polemikat, pra ka qenë njëri që i ka dha një jetë gazetarit shqiptare dhe publicistikës në përgjësi. Ka qenë polemist i shquar dhe ka operu me argumente dhe i ka mundur gjithmonë kundërshtarët. Pra ne, Fisha sot studiohet në shkollat tona me një lanë që quhet fishtologji. Sonja Hresnik, keni qenë ju pjesë librit të fundit të Zotit Novosela, ku keni përfshi në pasën të paja se qëfare keni parë brenda këti librit. Edhe unë e prekzoj, Zotin Sabri, për vërtet guximin e madh që në një libër me jo shumë faqe të përmbledh gjithë fishtën, do të thotë gjitha idet që duhet të fishtes që jonë sot aktuale edhe që tregojnë që vërtet fishta është një poet i të nakoneve. Jo vetëm i referohet kohës e vetë, po edhe sot është shumë aktuale. Kur folë për publicist, unë e fishtë në ljek prej numrit të partë të Hyllit e Dritës, që ka qenë kry redaktor edhe të Melusi saj, edhe kështu gjatë viteve 30-ta, edhe mund të thënë se në gazetari ai është i pari që ka vënë dhe kodin e gazetarit. I shkruan një redaktori Toçi, profesor, një Toçit nështë a gazeta Vullneti, një gazetë, qëfar ka qenë, për një përvjetor, për një vjetorin në shkrimit, edhe e përgëzon për një vjetorin edhe thot se keni qenë të sakt, keni informu mirë popullin, gjithë të gja që e keni siel në gazetën tuj ka qenë në regull, edhe duke i analizu parimet në të cilat jënë obazu gazeta e redaktorit Toçi, edhe duke i shtu këtë disa dhe parime tjera gazetkareske. Du me thonë, është i pari që i ka vu themelet e gazetarisë publicistikës të ne. Këtu vetëm sa pak pata dëshirë të ndërhyjë edhe të bojmë një debatë, se unë vërtet e kam të themë në një mënyrë redaktu me gjithë që nuk më pas që ka të redaktoj, sepse Sabriu ka zgjerë prej tër veprës e fishtes i ka zgjedh vargjet mos të më të mira, se çdo varg i fishtes është varg më i mirë, po ka ditë ja ka ditë vlerën e, duke qenë biznesmen, ja din vlerën e autorit, ja din vlerën e Homerit. Fishta është quajtur Homer shqiptar, është Homer edhe është Homer shqiptar, sepse gjitha ngjarjet e të kaluarës, të sotmes, të kohës së tij edhe të ardhmes i përmledh në këtë liber Sabriu, duke i qëmtu veprat e fishtes, edhe e kryon një tërsi të re, një liber që mendoj se gjdo letëzusi i duhet, gjdo letëzusi që ka qeni privum të këtë fishte në dorë, qofë në Shqipëri, fishta ka qenë dyherin dalum në Shqipëri edhe
tek ne. Unë për vete kom studiu letërsinë e rilindjes, romantizmin unë e fishtën nuk e kom përmend, sepse nuk ka qenë kohë që nuk përmendet fishta, nëse s'po përmendet as në Shqipëri, të ne hiq e hiq fare. E në ribotim unë jam marrë me fishtën edhe kom shkru për fishtën, atë sa i takon fishtës të jetë në librin tim që kom shkru për letërsinë e rilindjes kombëtare, për romantizmin në veçanti. Kështu që Sabriu vërtet ka bërë një punë jashtëzakonisht mirë, ky libër do t'i plotësoj kërkesat e lexuesit, të sotëm që nuk ka mujt ta ketë fishtën në dorë. Po, edhe prej ati fishtës që ka veprën, sidomos lahutën e malësisë dhe publicistikën krejt voluminoze, Sabriu ka përzgjedh këte, ka përzgjedh qoftë në prozë, qoftë në poezi, mendimet ma të thukta, ma të dendura që lexuesi sot i duan sot. Edhe kjo do tjetë, do thotë libri fishtës, do tjetë një sfidë për lexuesin, do thotë sfidë që të i kaloja në vërtet sfidat e veta që në ditën e sot me i paraqitën, sepse fishta është sot aktual. Edhe kjo vlera ma madhe sa brut se në esil fishten, thu se kemi këtu vargje, thu se a i drejtohet edhe pushtetarve, edhe qeveritarve, edhe gjitha shtresave, do të gjithve ka që ka t'ju thetë, thot, edhe gjithve ju thotë saksisht ashtu qëfar duhet t'u thotë edhe qëfar e meritojnë. Zoti Nosila, thëmë ashtu që shumë ko, një një kërësisht me atë gjëshfishën sa që e kene emrua dhe si profete shqiptarve, shqiptarizmis. Këtë kene bërë dhe në librin të uaj, por edhe me herë dhe në thëtë kene bërë mjaftë dhe po bëni për vepën e fishtës dhe në thëtë duke u mundua që t'ja sjellni sa me afër lexuesit dhe atyre të cilët nuk e njohin fishtën. Sa ka qenë e vështirë të përmbledhet fishta në kaqë pak faqe, si që tha dhe zënja Resmije, dhe të është një libër, ndoshta që nuk është përfshirë gjithçka, por kryesisht disa nga gjërat kryesore të fishtës janë përfshirë në librin tuaj, atë fishta profet i shqiptarizmës. Unë ka pas bindje, kam bindje, se një popull që nuk i ka idealet e vetë, që nuk i ka personalitet e veta, në të cilët thirë vazhdimisht, nga të cilët e mësonë, dhe nga të cilët e orienton jetën, e projekton të armën, ata popull jenë pa perspektivë. Pa dyshim, gjithë popull, që marë gjithë popull të Evropës, i kanë idolët e vetë, i kanë personalitet e veta, po nale përshkallë betëm të ata që vazhdimisht atë fishta e shef rëziku në popull të qëtarë pe tyjnë, të marë përshkallë sërbet, e kanë Vukrajicin, atë kanë idol. Malazezët e kanë një goshin, e kanë idol. Suedezët e tjerë. Plotë shtete me sha mretin, me sha presidentin, me sha personet të ma tjepërën, nuk ka shumë rëndësi. Kërë së ta marë përshamë prapë që u thirëm ta, në ngritë në sërë me shajë Vukrajicin, president me kona i bjen nga shteti. A për të marë Malezezet, me shajë një goshin, a i bjen nga shteti. Nuk do ashtë të rjekë paralelje mes atë fishtës, edhe këty në Vukrajicit e një goshit. Se ata jonë krejt diçka tjerë, atë fishtë jonë është krejt diçka tjetër, dhe mas i përmenë ata, më duhet të themë, se atë fishtë e ka vargjet për çka shahët, fyhet, akuzohet mas të e përmi si shovinist, si nacionalist i verbet që që kanë quajtë, kanë akuzohet plës, du me i përmenë tash personalitetet që janë një nësot shkiltarë të njoftë në kombit shkiltarë. Pse atë fishtë ka thonë e janë i shkina, ju dzezat shkina, e janë i në këto vranina edhe mbledhë këto sërvina. E thunë në bive t'ju ma dhite sotit, ma se ngusit tokën e kastriotit, se në dëshirë që besa e zotit. Për të thani o shah, o fyja, o kuzua, atë fishta nga intelektual shumë të lartë,
nga personalitetet shumë të larta, nga shkrimtarë sot që na ne kemi në piedestal. Po ta shohim. Çka kishte aty? Shoviniste, çka kishte aty nacionaliste? Thotë e janë shkina, jo xezat shkina, e janë në këto vranina. Ku ishin vraninat në tokat shqiptare? Edhe mbledhni këto stërvina. E çka meritoni ushtari vranë në tokën e huaj? Përveç se ndi thanje tillë. Dhe thur ju bi vetjov, ma ditë e sodit, ma se ngoci tokën e kastriotit, se unë dëshirë që besa e Zotit. Pra, kërsnan, po ka kërsnim shumë njerë zorë, thotë mështë në ngosni, mështë ngoci tokën e kastriotit, se një do të qëndrojnë. Kurse të njëtën kohë, pas i përmena një goshin, e përmena Vukaradjiqin, ti them vetëm dy vargje të një gosht të poetve sërbë. Do a them sërbisht. Thot, jedan oblak cërni se spusti, arbaniju zemlju da opusti. Njera e zez ulshu token arbëri me shkretnum. A ka ku në thanjet e atë fishtës, një thanjet tjilë për slavët, për greket, për popuj që në kanë medvërtet, si shtot atë fishta. Ndë të gjitha këton, o dasht edhe duhet të rinja jonë me dit, duhet të rinja jonë me mësue. Pse, gjdo thanje e atë fishtë, unë nuk kam folë për atë fishtën si poet, asë nuk kanë folë si prozatorë, për ata kanë thonë, kanë folë të tjertë, normalisht, asë si Homeri Shqiptarë. Unë jam thirë, jam kom dhirë mësime nga atishta që me në kanë shërbyen, në shërben e të shërben brezave, dhe ta di kënë e kanë mikë dhe kënë e kanë armikë. Përshka më të qotë profeti i shqiptarizmet dhe i trego popu të shqiptarë. Ju trego në aty në njerëve që i boni nomën në bashkëpërin me slavë grekë. Thot, kjoftë malkue, kjo fare shkjaut, presë e shkelin tokë Balkanit, vardis ju ka fisit shqiptarit. I thot, mërë kështu ka qenë gjatan historisë. Edhe sot, ne e kemë një fatëzi, presë e kemë drejqin kojshi, a ne ju nanë e kënej Sërbi. Dhe gjitha këto, du të me mësuri një jonë, du të me mësu tri tonë, du të me mësu generata tonë, du të me ditë politikaj tonë. Edhe ata sot që i thasin për shemën, qërë për shemë mësitas me përmenë politikaj një kryeministër shqiptar, i thët një kryeministër sërbë, e ja thët, investonin, ndërtoni bregdetin, gjëgja në regull është mirë, por atë fishtë e thët, më rëburë, në regull është, se thët, zotin qirët e nëmbi tokë, me shdo kemë vëzër e shokë, bësh do kush, por shdo kush të cak të vetë. Edhe, pra, gjdo thënjë atë fishtës, gjdo prosia atë fishtës, është diçka që e prosit kombin, janë thënje filozofike, janë thënje vizionare. Thëtë për shamë, e përmeni profesoresha Resmijen, a fletë e për ditë e sodit. Edhe thëtë, ju thëtë e politikajve të sodit, për shamë, ani pra kush me i pri kombit, ju do pyka bepe i lomit. Që shqiptar veti thëni? Që shqiptin ju nuk e dëni që ju asgjas kuptoni? Pra, atë fishta ishte filozof, atëfishta ishte ideologëmtar, atëfishta ishte vizionar, edhe është e domëzdo, pa shiftas, ne jemi rritë me kongë për fishtën, nana tona në djerë, në vektu i punuën, kanë kënua Avdi Hysën, ose Kukën, babalar tonë, edhe nëse kanë qenë analfabet, ata vazhdimisht i kanë kënua vargjët e fishtës, se në përdarsma, s'ka qenë e mundu me ndodhë një darsëm për pa o kënduë, ose ku ka pa o kënduë poezite nga vardhë nga lahuta malsis e tjera e tjera. Kështu që, ndaj atë fishtës edhe e kam thonë, edhe e pëthëm, edhe me kam gullje, jopse atë fishtë ka nevoj për ne, atë fishtë e kanë djerë eshtat, e kanë qitë më bërlogë. Ajë farës ka nevoj për ne, ne kemi nevoj për atë fishtën. Unë kam nevoj për atë fishtën, fëmite mi, nipat e mi, stërnipat e mi. Popli jonë ka nevojt me marë mësim nga atë fishta për me ditë thjesht. Me orientue, me ditë kënë e ka mikë, kënë e ka armikë, edhe thjesht me projektu të armën. Përësër, atë fishta njëtës jatë dhetar i madhë. Në thëtë, pas mbarimit e luftës e parë bëtovër, përkën me pjekurin e plotë të personalitetit e fishtës si poet, si intelektual, si politikan dhe atë dhetar. Po njëtën ko ka pasë dhe shumë këndështarë të cilët e kanë quajtur tradhtarë me fjallë të ndëshme, kjo gjë që po përsëritet edhe sot. Realisht, sa qëndrën që fishta ishte një nacionalist, apo një tradhtar, apo qka, si e përkëvizën një fisht në kjetë aspekt?
E para punës nuk asë du të përmenë që Fisha ka qenë nacionalisht në kuptimin negativ. A i ka qenë për ne, jo vetëm poet, prozator, po edhe ideusi dhe realizusi dhe me vizionet të larta i shqiptarizmes. Por unë do të përgjithisha duke vazhdua dhe fjallin e Sabrin, që a i ka qenë një filozof i madhë dhe ka luftu edhe me kundërshtarët, po edhe me njerëz dhe vetë, që nuk kanë ditë me esë në rukëmarë. Për shumën, që ose marim Shqipnin në poezi, a i fletë për dashurin që duhet që ka e duhet këtë kombi jonë për Shqipnin. Edhe Hana do t'a di, edhe djejt do t'ket pa, se për qarë kësa rëkullie, si Shqipëria vend nuk ka. Këtu si poet, nërsa si filozof, i drejtojt popojt në tos që ka potu a shbotu këtu, Shqipënia. Më fani po do lezoj pak për këtë karasimin. Aty i këtë në Bukoriz, këtu ankohet edhe kritikon. Thonë të huajt, se Shqiptarët i kanë vend në majë kësullës. E duket se kanë arsy pse që bje fjala. E shumë të nesh nër kafe, nër mehana, e fesa nër shpia, zbajnë tjetër veç të e pytë, pale, si mas luftës do mes puna Serbisë, e Malit Zi, e Belgjikës, e Rumanisë, e kërkujtë si bje nërmënë, me pytë e me ju interesu, pale, si do të mes puna e Shqipnisë. Mend ma e kësullës, gjithmonë kërkojnë skaj të shekullit. Pra, ky, në qofësi në poezi, në poemin e ti, ka shkëfol si poet me emocione për bukurin, këtu flet me realizm për shqiptarë. Edhe këto fjallë, këto shpreje, këto mendime, këto ide, janë kanë edhe sot aktualitet. Mendoj që Fishta nuk ka pas armiq me prashim të viteve të 50. A i ka pas kundërshtar edhe ideolog edhe politikan. Ka polemizu me ta, me që shokët dëshamirës, po e ka pas kundërshtar. Për shumë, a i ka polemizu edhe me një Hil Mosi, që ka qenë ministër i arsimit, por që ishte katolik, një që është rritë në Shkodër, është rritë edhe në mjediset katolike, por a i zbatojte ideoj, edhe zbatojt një politik për arsimin laik, pra të hiqet arsimi privat që ishte fetar. Boton një letër, Fishta nuk e kemi këtu, po boton një letër e që Gabove Hilë, kështu e që unë. Edhe aty a i debaton, e kritikon ashpër, polemizon thellë dhe e trajton si njeri që nuk është për ideologi dhe politikën e kombit tonë në atë periudhë, por është për një politik ekstreme e tjetër që në rajtë e saj ka ateizmin. Pra, a i nuk ka pas, ka pas kundërshtar të politikës. Fishta ka qenë filozof, po ka qenë edhe politikan, po ka qenë edhe ideolog. Nuk mund të ndajmë Fishtën nga politika, nga filozofia, edhe nga ideologia. Sepse i ka qenë në një situatë të tjilë, kur ka shkurur ka qenë në urdhin franceskan, njeri në kërësorën, që devizë kishin të punojmë për feja dhe. Pra, këtë të që ka politikë, pra dhe, për fejë ka ideologjinë fetare. Dhe me këto dy teza, që sëronë të një, titur e bashkë, a i kam përrojnë gjithë gjithë kohës. Me kundërshtarë, pra, ideologjinë ka politikë. Jo armisti. Armisti ti kanë qenë Malizi, Josim Malizi, po Serbet, Malazes, teorisin të tyre, ato kanë qenë. Ato i ka kritiku me argumente, me ashpërsi, edhe nuk ka pas kur besim në politikën e tyre. Po, zënë është mje, të është të kyshme. Fishta
I takon dy periudave, periudës e rilindjes kombëtare dhe periudës mes të dy luftrave. Kur fishta me 1913, me 1912 shpallet pavarësia, me 1913 e hyllin e dritës, do të thotë organin ku do t'i botoj idet jo vetëm ti, po të gjithë atyre intelektualve të kohës. Kur fishta krijon e vepron, kur e shkruan lahutën, kur e shkruan veprën e tij poetike në përgjithësi, ai popullata në Shqipëri ka qenë 92% analfabet. Fishta te lahuta malësis përdor vargun popullor, vargun rrokjet e vargut popullor, edhe bile shumë edhe fjalë populli që njef populli. Do thotë, kjo është nacionalizmi ti, kjo është ajo komtarja ti, kjo është sepse ai donë që i dete ti, që ato që ai e din historinë e poplit shqiptar, ta paraqes në vargje edhe ata njerës, dikush do t'ju ledzoj atyre, të them, analfabetve, njerësve që kanë qenë luftarak, e kanë qenë të ndershëm, po të paditur, e shkru në gjuhën e tyre, edhe gjuha fishtes është gjuhë, me dëvërtet, ta profesori studiohet fishta në gjitha aspektet, është hera parta është fishta që studiohet, edhe do thotë vetëm këtë ta them që kjo ka qenë nacionalizmi ti, nëse aj vret e pret, aj nuk ka bo projekte për ta shkatru një popull, si që kanë bërë, bashkohasit e ti, Qubriloviqat, Garashaninat, Andriqat, edhe plot e plot Akademia Shkencave të Serbisë ka qenë bështetëse, vazhdimisht e këtyre që kanë bo projekte për zhduken. Fishta nuk ka bo asë një projekt, asë nuk e që duhet të zhduket një popull. Pra ndaj, me qëfarë të drejte, do të quim nacionalist, ata që e kanë quit nacionalist edhe, po fati i madhë që kanë kalu ato kohë kur fishtes edhe shumë të tjerve ju shteve një perde e madhe e hekurit, e fort, edhe fishta studiohet, edhe fishta e kërë libri Sabriut ju ndihmon, fillë të them atyre që duhet të hynë të vepra fishtes, të din kusho fishta, që ka shkru fishta, që ka mendu për popullin fishta, që ka mendu si e ka paracit historin, a i saktësisht e paracet me vite, me krejt, Kongresin e Berlinit, konferencën e Londres, gjithë do thotë periudat ma kyqe, ku vendosë për popullin shqiptar. Edhe e paracet realitetin e kohës e ti, paracet ata pushtus që nuk në elshonin derën që tonë. Zoti Novosela, fishta tani sëd, apo të thëmë një e kaluar e fishtes, s'po ku një muze, apo një shtepi e ti ku ishte linër, ishte rritër, kam betë, të thëmë ashtu. Pa asë një drejtarët e vetë me cila do të funksionën të do të bëndë të përshtypje se është vërtet një muzej apo diçka që të kujton të kaluarën dhe mund të mburemi me diçka të tilë. Ju këni qenë një iniciatori cili këni bërë diçka të mashtu dhe në thotë, po tjerat se përket restaurimit të shtëpis dhe gjërat të ndryshme të fishtes janë dërprej dhe nuk jeni lejuar me sa kam njërisht për nëni. A meritën fishta të nësot që shtëpia ti ku ka lindër tjetë ashtu si që është sot? Kjo është tje pravdimshme. Edhe më spequjt në taman me gjuhën që e meritojnë. Jurutem. Një tërhapsirën shqiptare, kemi vendet shajta të popullet tjerë, të slave, të grekve, të arabve të lukte. Atë fishta, e kam qujtë, e kam bindje, se është profeti shqiptarizmes, pas që ka profetizue, dhe për gjithë dherë, për gjithë halë që e kja njerin familje, nëse të ndohet edhe e gjonë në vepër të atë fishtë për të zhjetë problemin e familjes, për të zhjetë problemin e ekonomisë. Për mërë me përshkëm, ma të e për kushtën rënsi atë fishtë ndërtimit të rrugve së shkollave, pas që thotë është e pa mundën me pas të një zhvillim shkodor të regull, pa i pas rrugët,
pa pas mundësinë e komunikimit, pa pas mundësinë e vizit, pse ishte profet, ishte gjeni. Tajnë. Për atë fishtën, jo një shtëpi, ku ka lindë dhe ku arritë. Po për atë fishtën, gjdo qytet duhet me pasë nga një vend veçantë. Mërë me mëmbrë, pa ka turpë matë madhë. Ne kemë për shemë të shkoda normali sëtë. Duhë në televizion e pamë të gjithë, bia e herojt Halim Spahia, qante kruja plakë. Thëtë, babës tim nuk i dijet vore, e pushkatun në strelisht, nanën tjetër, është pia muze, bibliotek, Hyfzi Sulejmanin. Thëtë, Hyfzi Sulejmanin, ishte gjukasë që ma denoj me pushkatim dhe ma pushkatun babën. Ju lutëm, kurse ne, një vigan, një kolosi, një filozofi, kasë ma të komi që tamë, mos ta kemë në gjithë qytet, nga një bibliotek, nga një vend ku thjesht e gjojmë libën e fishtës, e gjojmë libën e të gjithë aty një që kanë thonë për fishtën. O shtu për një, në tërë hapsirën shqiptare, ku do ku jemi, pasëm, e thash, pethon, atë fishtë s'ka nevoj për një, ne kemë nevoj për atë fishtën, ne kemë nevoj fëmi tonë, nipa tonë, stërnipa tonë, popë tonë, me edukuet, me mësimet atë fishtës. E tha, profesore, e tha profesoresha, që na skepë se arsëtohme, të qohme se atë fishtëa nuk ishte një nacionalist i tërbuma, nuk ishte një grashanina, nga një kolegë greka, po, që bëllë ishte tjetër. Jo, kë ishte një njeri që e thante të vërtetër. Edhe mërë me ndoshtë, në përshamë, kemë thanit e tina për njartë historike që nga ramja e Slavën Balkan, që nga luftat e mesjetës, në vazhdimësi, dhe në ditë të fundit, dhe në luftat që boshën për Shkodër. Lutëm, pëse ishte i madhë, pëse kishte truk, kishte logik, aj e vajton të kombin. E vajton të kombin, pëse? E shifke tragjin që apëndodhë. E vajton të Kosovën. Moleni vlazën në shkoj Kosova, Mrasiri, Dibra, Tetova, Gjakova, vendet matë mirëna i mosh kjau, e qa ma zina nda vlau, pe vlau. Pra, pra të fishin ishin të gjithë vlazën. Kërkojë vetëm në tërë veprat atë fishin, sot që ishin në gjënë për kisha, në për gjamia, fjallë për qarëse. E ki dikun në thonjët atë fishin, askun, a e thjesht, me matë genialitetin e ti, të vërtet kemi bajram, vërtet kemi bajram e pashkë, po Shqipnin e kemi bashkë. Pra, a ishte përbashkus, a ishte a i që bashkën të kombit. Etaj, edhe në ato kohëna, në ato situata të e për trona, a i din të edhe me malkua dhe me shah dhe me akuzuet. Edhe thënë të përshem, kërë shqete ishin quen, bonin kërdim lajdashtin, ishte rrëthu Shkodra, një numëri madhë i shqiptarve, ishin bashkan gjitë me kral një kohën e luftonin kundër Shkodrës, për ta pushtu, për ta dërzu e kral një kohën e Shkodrës. Edhe thënë, o zotnit e shqiptaris, o ju krenë të malsis, pash një atë zët e jetën tuaj, mos të akmoni parës tuaj, se fmi tu ka një gjikua. Pra, atë fishta, është mësuës i kombit. Atë fishta, duhet të jipët gjithë dhe triju, mu vje kështë në themë, unë këtë liber jam shkuë përgjësi, jam shkuë me kënë thumë e kadajshme, e letë, për gjithë dhe posa qërisë, ajo mosha që e kapë, në zonës e shkollave të mesme, studentët, unë e botuva në 2000 ekzemplarë, shumë që peqë kajnë, e kam një mikë aty në afro universitetit, një Ismet Gashi e ka një robaqetëson një lo, të të vinë, a ka ndë një liber për fishtën, i botuva edhe 2000, edhe nëse më kryot mundësia, kom i botuva edhe 10.000, edhe shumë ati, të i kjetë gjdo i ri, të mësën, si që i citoj profesorin, të mësën thënjet e fishtës, për dashurin dhe jatë dhejot, për dashurin dhe i kombit, edhe të këqia që ka nërë kombit. Thaj për shambull, sot një në shpërngullit, sot një në shpërngullit, një masë madhe e rinis. Edhe i kemi qysh atëherë, i kemi thanjet e fishtës. I kemi thanjet e fishtës. Lam të mirë vendet e mija, që po shdukni, dan nga dal, gjemodeti, ushtë të duhia,
lkundet barka, valmi, valmi. Nese mra mi kulmi ne, rezja djelit ka me ra, kush e din sa uje dhe, mu prej jo që ka me mda. Ju betohem, 20 djetë se kam pavë Kosovën. Tanë jetër unë këto, ka do që jëmë shku në për botë, unë kom jetu me poezit të fisit, me thonjë të fisit, me prosit të fisit. Pse, tani, kështu është ajo, atë dashuria jonë, për ta dosh kombin, për ta dosh atë dhejën, për ta dosh vendin e tonë, vendin tonë. Dhe, paj, madhështia ti është kulinacion. Ajo për sot është, për sot. Pra malkuen një bie shqiptari, që këtë sot i kemif, në ka shku familjet para 10, 15, 20, 30 vjetë për jashtë, me fëmijët vetë folin gjuhë tjera, fëmija vinë folin gjuhë tjera, edhe në ka thonë atë fishtë, a porosit. Thot, pra malkuen një bie shqiptari, që këtë gjuhë të perendis, trashigim që në daj pare, trashigim që jade fëmijës. Dhe aty u tha, po goja, të e pa gjuhën tonë hynore, Fjet gjuhë të huj, pa ke nevoja, e këtë gjuhë e lem mazdore. Po këto nuk jenë vargje, nuk jenë kongë, po këto jenë porosi që ne jep një filozof, një adetar, një komtar, që duhet gjdo i ri me futë në kokë, me futë në dërdije. Dhe thjeshtë, se e thotë Joseph Murphy, akum, në gjithë atë libër, po thomë gjithë, shumë e kanë leduar, të të forësa në dërdijes. Në dërdijen e gjdo shqiptare më futë, thënit atë fishtës. Se si duhet me dashtë atë dhejën, si duhet me dashtë kombin, si duhet me dashtë tokën e vetë, dhe si me konë shumë i kujdesëm, mos mu asimiluë, mos mu bo me harru gjuhën e vetë, mos me thjeshtë, mos mu bo mu tjetërsue, pëse i kemë porosit atë fishtës. E kjo është ajo profetizimi atë fishtës, të cilën e duhet me do mos të angrisim në pjedestal, edhe të kemë në menjën tonë, në muhabetet tona, në neja tona, gjdo kom, thjesht në shëbrim të kombit, në shëbrim të adhejot. Profesor, poezit, proza, opinionet e fishtës, po thuaj se edhe sot zënë vend në shëshin tonë dhe janë aktualin, ndoshta, si që cekim herë dhe profesor Isha, në disa rëthona. U tha gjithashtu se ka qenë edhe ndaluar, në thëtë, vepra fishtës. Sa ka qenë dhe pëse, cilat kanë qenë rëthanat pëse ishte ndaluar kjo vepër e fishtës? Pëse ishte ndaluar fishtën në Shqipëri? Fishtë e ndaluar në Shqipëri për arsye politike, kuptohet, dhe nuk ka nevoj për spjegim sepse dhjetë gjithësisht. Por që fishtëa ka qenë një luftar me pen për qështet bashkimit kombit. Dhe Sot e kësaj ditë, vepër të ti kanë edhe karakter aktual. Unë po e lexoj katër vargje. Hej moj zanë, si duke ty. A thu shofun kur me sy. Se shqiptar do të bëjë një fjalë, zot a do të këta për t'i dalë. Se mas flamurit ku që zi, gek e toskë, fushë e mërëci. A që dojnë aktuale këta? Plësisht. Në prosë, në gazetari, a i të regonë. Edhe në periudhën e zogut, edhe që i këma vonë, vitit 30, shkruan. Parësia jonë kërkon vetëm pushtet, para. Këte e shohim edhe në qeveri, edhe në institucione. Një tjetër dhe në thëtë, për thashe teme, në pazar Shkodrës, më lidhe njëzit, pinë qaj e marrë në lafe. A është edhe sot kjo? Unë flasë për në Shqipëri. Ka fene tona, ka klube tonë janë mosh me djeme, me vajza, me burra, me gra, që pinë kafe e bojnë merë dhe fashëteve. Dhe nuk merën me halë që ka, vendin që ka popullin, qeverit tonë, nuk e di, po asja qeverit, në qeverit jonë edhe deputet, interesohen për pasurit e tyne, me mprojt vetën e tyre, e jo për halët e popullin, pra interesohen për pushtet, e jo për shtet. Shku që fishta, Pra ne, fishtat ju, në duhet, e jo se i duhet me ne. Profesorish, në Kosovë edhe këtu ka qenë ndaluar një kohë, në thotë. Po bësa, unë e po që ditë në adhe sot që shpe ndaloj, se vërtet është shumë, shumë aktual. Ta shna që, po, në shta, vetëm, Vargjet e fishtës
të shifen, dikujt do t'i pengojnë. Unë si di përmend si Sabriu, po duhet me lexu pak. Thotë, ju rrugaq e salahana, vagabond, shaklabana, rriqnat në dytë, mikrop të këqin, që të mjeres më i shqipni, këthelt hy i keni në mushkni, pa dhim gjakun të japi, po dërkur bre batakqi, bre coftina kalm bidhe, dërkur ju të talp në përne, do në qelmi fisat dhe. A kemi na mjaft njerëz si dhe ju drejtohme me qëto? Sot, a o shumë aktual? A o shumë aktual? A i shofim na dy parlamentet, qa bojmë? A i shofim këtë popullë në qëfar mjerimi është, në të dy antë? Dhe thotë, lirisht mund të ndalin Sabri, e ndalin fishtën. E ka ndal fishtën, se fishta ka qenë vërtet kritik, edhe në prozë, edhe në poezi, edhe publicistik. Ka qenë shumë, shumë kritik. Gjitha këto, kjo i ka, dhe thotë, ja ka shtit poplit mire në tru, qka duhet vërteti, ja ka qenë rrugën, i ka të regu kështu, ja kush pot, ku është e keqja, qka duhet të bashkë ti, si duhet të vendosës ti, e na mjerisht asë njëherë su vendosëm, asë njëherë nuk e ndigjum fishten, asë ndigjum kërkendas, asë botën, asë ndigjojmë asë Amerikën, asë po gjujmë parlament, po japim shembuj të ullë, fëmive tonë, vend se ato gra që gjuhëshin me ve, ti marin, ti mësojnë mëre fmite, ty në diqka të bohen matë mirë, se kanë kushte, mund t'i qojnë e për shkolla, mund t'i qojnë e për edhe në Amerika me studiu. Po ju propozum këtë ve për aty në depoteze që... Mi ju propozum këtë ve për nuk e kuptojnë, ose e keq kuptojnë. Punë që lypen sot ndërne, për me u rek për atë dhe, këtu zotë një të njatë zotë i jetën, për pa lujtë pak gjakuletën, së qilët shteg asë bahët rangë, pse kanë zanë shqiptarat atë kangë, për e këno i kanë, haja qenit, pia qenit, edhe bjerë kara dyzenit. A, është e vërtet, a flitet, bilen është ashtypi, për në amashtron, për në renë, se unë s'kom përvoj, s'kom zonë pare me hidi kom punë, se kom pasë, kom jetu në një kohë, kur kom qenë me hynë punë për e të parë, kom qenë kohë ma normale, që është vlerësu dhja, tashti jepen pare, tashti një rogë, duhet gjashtë mëj rogë me dhonë, kështu më kanë thanë, edhe kështu flitet, për me marë një vend punës, gjashtë mëj rogë një jepë ati që të shtinë punë. Oshtë e turpshme, edhe kjo është, une nuk themë se nuk është e vërtet. Kemë rase ku hinë punë, kemë rase edhe ku ku për më regjistru në fakultet, si do më së fakultet mjekësit, shko një alenë makinën e re, dhe rate kemi gjërë dëshme të cilat janë si këne, si janë dhe... Edhe të regoj vajza dje, në të regoj vajza, sa kërkohej për të u regjistru në fakultet, është keq me thanë se me gjitha te jonë institucione që do të meren me këtë punë, së mund të themë se krejtë universiteti, apo rektorati, apo ata janë të tilë, po ka dikush aty që vepronë edhe ashtu edhe ka tarifa caktume sa duhet të hyhet në sidomos në mjekësi. Pikrisht ajo e para që e lexuar do të thotë do t'i kushtohet këtë në pasuhnë. Sabriu, fishta është, ja ky është fishta, edhe për këtu arsy fishta ka qenë ndalum, ka qenë ndalum për çështje politike, ideologjike. Fishta jo rasisht, është të zgjedhëntari akademisë së Italisë. Edhe këto e ka një të metë shumë të madhe, po fishta e ka meritu tjetë antari akademisë, edhe nuk e kanë zgjedhë fishtën si fashist e tjetë antari akademisë, se fishta, po shofim që është komtar, shqiptar, fishtën për kretë beprimtarin e ti, është që e kanë bu akademikë edhe që ja kanë marë për të keqë edhe për të madhe, edhe kanë qujtë fashistë edhe. E tu harru se fashizmin këtu, ne në Kosovë, e përjetum si qlirimtar. E përjetum si qlirimtar edhe thonë, pleqë tonë, pasha kohën e Italisë edhe fashistave, se na bashkoj me Shqiprinë. Edhe në Shqipri njësoj është përjetu. Tash, ja, të nëzjerim konkludime pëse është fishta i... Pëse ka qeni ndalu?
pse edhe sot mund të ndalohet. Pikrish, një raft mend aty në shaklabanave, e ndalojnë, edhe zdi që keme bërë. A po që keme bërë? Se shë, satiren, një fjallorë me të vërtet, fishtian, taman vetëm fishta, mjerisht sot e kërkum edhe një gjuhtare që ka bërë vepër studimore, bërë shumë të vlefshme për gjuhën e fishtës, nuk e takum, nuk që të ishte në këtë emision që ju në thatë të atrasim, edhe të në flasë ajo për gjuhën e fishtës, edhe si ka emërtu gjitha dukurit, në nocione vërtet të që vetëm ashtu mund të thuhen, vetëm me atë gjuhë mund të thuhen, të fishtës. Po, se të... Ta që ju bërë të kënë, pse undaluat fishta? Po, është normale, ndalimi atë fishtë është plëtësisht normale. U poshtuë Shqipëria nga fashistë italianë. Dhe menëherë filluën më organizuën organizatë kombëtare, balë kombëtar, lëvizja legalitetit, lëvizja kryeziu, etjera, etjera. Pëp, shpet e shpet, përfashuën të parë savizmet e qënë anti-shqiptarë Mladen Popovic, që ende blekom tani një liber për të mitizuësit e Mladen Popovicit sa një sevre shqiptarë. Edhe, të në mërmën, atë fisha thërke, mami e dek në dhejmë o kja, se me met për gja në shkja. Tani, e merë, vikem tëre anë, me tëtë do të vitin një shkatët e një, Mladen Popovici, dusha më gosha banda tjetër, e krijo që një band kriminale, edhe kem dokumentet, vetë Mladen Popovici, thotë. Duhet më ja qelë vorën gjerës fishtës, se pa po asë diqka kompromituese për te, nuk është e mundën. Shkojnë atë që me urdin e Mladen Popovicit, i qelët vorë atë fishtës, i gjojnë një grupë e eshna i kapin i qesën për logja hupin. Po normalisht, se ndalimi atë fishtës o bo prej Mladen Popovicit dhe prej veglave, apo si që quen edhe vetë atë fishtëa pej klyshve të rusis. Ata ndalunë, edhe kryun bandër e vetë, i kryun ekipet e veta anti-shqiptare, anti-komptare, që faktisht për ta penges e madhe ishte atë fishta. Por në vjekesht atë temë, atë fishtën, Mladen Popovici në përmes bandës kriminali, Enver Hoxhës e anti-shqiptarve tjerë, e kryshve të sërbo-grekve, të sërbo-grekve e rusve, u ndaluën. Por unë, a ndalim, dyqysh, nuk e hëtë të poshtë atë fishtën, që në ka faktë, kam argumentën, që ishte ndalu me repësisht atë fishta, për në burgje, më kanë thonë njerëzit, ka thonë Nazmi Berisha që ka qenë 20 vjetë të burgje të Verhojgjës, dhe në kam nejtë me njerëz në burgje i cilë ka ardhë e kam burgos pse e kanë gjithë një liber të atë fishtës, apo pse i ka recitu e 2-3 valjës të atë fishtës. Pra, atërë ma atë arogancë që luftoj atë fishta, si andej, si këndej, kam argument. Me të shkasni që ma puni një ekzemplar të Lahut Amasis, i kam shenuën për një 50 djemëtri studenta që e kanë marat liber, dorë ma dorë e kanë ledzue. Edhe disa për tyjnë, faktë e mërshën e ledzëshën, edhe shumë një pjesajnë e shkrujshën me dorë, që ka qenë Adil Pireva, që ka qenë kolonel Ahmet Krasni që në evranë Salim Smeverisat. Kështë që... Atëherë u ledën të din 50 dhe dorë mazdore një ekzemplar i lahutës malsis. Kurse sot, atë fishta luftohet me një perfiditet të jashtë zakonshëm. Me një të jelon harres, me një ignorim, me një pajhurm, pesha, pa bo zhurm kundatina. Thjesht, të je pengua ndërtimin e një shtëpis, të resorimin, të je pengua për shemën mu fesuë në datlinja tina, në të gjitha qytetet e kombi qëftarë duhet mu fesuë, mu shenuë. Vdekja, po ashtu. Ta e shohë për shabon, kjetë disa shkolla atë gjerë fishta, e kalojnë si në heshti, e kalojnë kështëm, pa zhurmë. Sot, atë fishta
luftohet me ignorim, atëherë atfishta o luftu me arrogancë. Por atfishta përkundër gjithëve, si sot për inat anëmijëve e për kënaqësinë e miqve, është i pavdekshëm ka me kënë, edhe dita ditës, ky kolos i kombi qëtar, ky gjeni i kombi qëtar, ky profet i kombi qëtar, ka mu zbardh punë e atina edhe ka me kënë mësim për breza që vinë. Profesor, për fund deshtë atë ju pysë, kemë pas shumë deklaratat ndryshme nga politikanët ndryshme, si në Kosovë, si në Shqipëri, kundër figurave të kombi qëtarë, si Skënderbeu, si të Fishtës, si shumë figurave të tjera, në një farë forme, do thotë, a jenë përdhos disa vlerat këntare, duke i mohuar edhe vetë ata të cilët banë shumë për këtë kombi. Vetërin që i ka pas, pa unë do të nalëm diçka tjetër. Ti ka dhe sot të frenojnë idejt e Fishtës edhe mënyrat mërëshme të gjithat ju. Unë përrejtoj, një popull që nuk e ka gjuhën e unifikuar, të unifikuar, mi pasot po luftohet për të këtë gjuhë gek shkodranishte, të këtë gjuhë kosovarishte. A nuk luftohet Fishta kështu indirekt? Ata e luftohet atë Fishtën. Një, do jo thëmi që njëm nga përvoja ime. Unë me 5 profesorë tjerë morem përsi për të përgatitin për botim Fishtën. Njeri ishte mërën me poezi, një me dramën, një me satirën, dhe këtë e drejton dhe një doktori shkencëve, që jashtë Shfisar Lop, të rinë Qabani. Mirë po ne e veprojmë këtë nërë. Unë për publicikën me atë qokën tim. Qonim shkrimin e Fishtës e Katjan, i efshim për të ledzuh se kuptonin. Ne e bam të ledzushëm. Dhe di qanodhi, ne u dënu me 2 vjetë burkë, të 5 dhe nga 2 vjetë burkë. Në dënuan dhe në dënuan pikrish ata që rahrin që plak për Fishtën, por në anë tjetër ishin ata që i pengonin. Një fakt tjetër që unë e gjykoj kështu, ju keni marë për si për me të nërtoni shpijin i Fishtës. Pse nuk t'japin takër për të nërtu? Pra, për interesat sektora, jepë për në këti, jepë për në ti. Pra, kështu edhe sot pengohet Fishta. Nërsa, përse i po them, për atë të që i bënë që se edhe në vjetë me këtë të që thashën, dhere në vjetë 30 nga i pas shumë personalitë shqyura, që kanë mëru shkollet në për Europë, dhe ato u harruan, ose u dënuan në për gjyqje, me motive politike, fundë fundit e ta meten jashtë sferës e kulturës, sepse ishte situata politike, një politike të aktuar. Unë i kam thonë dhe se të sabri, unë kam drejtu me një grupë profesorësh botimin e një... Aji ka qenë, në fakt, ka marru për veterinari, vasi sa mimi. Dhe është dënu vasi samimi, është i vitit 30, sepse ka bo një liber, ka botu në vitin 23, liberin Nana Kosovë. Për këtë liber, është dënu 30 burkë, me grupën në një popullin. Ta një nëzirin konkluzionin ju, se që është bo me intelektual të asaj kohë, të aty në vitit, aty në përgjëllave. Jena, Lezajas, mi e për fund, deshë atë jo pjusë, Kosovë sa është i praneshëm Fishta, literaturat ndryshme dhe a ka qendo shta ajo pengesa jo vetëm e kësa janë që e ka ndalu për dhe janë që edhe sot mës tjetë do shta shumë i praneshëm. Po të shë vazhdimisht edhe këtu, për fatë ke që arsvetohen për gjuhën e Fishtës që është e ranë. Po. Nuk është gjuha Fishtës bile për ne i Kosovë, nuk është gjuha e pa kuptushme. Po këtu në tekstet shkollore, Fishta nuk është i shumë i pranishëm, nuk është edhe arsyt janë ata i din që i përpilojnë tekstet, libra. Bëhet një tekst shkollor, i njajti tekst, pa asë një vrejtje, vetëm ribotohet për gjenerata të ardhshme,
edhe ngelet diku fishta siç ka qenë para, do të thotë kur ishte i ndaluar plotësisht. Nuk është e vërtet, ne gjuhën e fishtes e kuptojmë, edhe në Shqipëri është kuptu, edhe vazhdimisht janë bërë polemika për gjuhën e fishtes. Ata të jugut, për shembu, nuk e kuptojmë na këtë gjuhë, kanë dashtë me minimizu, me zvoglu fishten, se kanë mëndu se po ju, po i bon karshi Naim Frashrit, ju, Naim Frashri ka qenë, Naim Frashri ka qenë poet komtar, edhe fishta poet komtar, po pun duket ja kështu tona që nuk mund të shofim diken që ka vlera e që duhet gjithsesi t'i gjejmë behane. Një, për libra kështu për tekstet tona, për Shqipëri edhe atje duket është e njajta gjatë. Profesor në tekstet shkollore në prej fillore se është fishta i pranishëm? Është pjesërisht për ciptas. Për cipta. Që themi, për tekstet shkollore jënë të mjerushme që vlerat nuk janë, për shembul, në një tekst, në një liber ledzimit klasës 7, jipen disa emra, disa autor që nuk egzistojnë, asë nuk thuët që ka kanë shkruve që një emën bë emën, e nuk jipet Ismail Kadare me tri reshta, me një tregim që ajë thotë unë nuk di që e kom shkru në i herë. Ismail Kadare me një farëforme ka qenë dhe... Edhe jepet fishta, fishten nuk e kom parë në ato tekste, ndoshta në tjerat nuk i kom... Kem pas një konferencë shkencore për përfacimi letërsis në tekstet shkollore, unë e kom analizu vetëm një klasës 7, do me thonë, një liber, edhe të tjertë nuk e di që diku e kanë pa fishten në gjitha nivellet, ashtu si që e meritonë, si duhet të përfaqësohet. Arsyt të ashti, ata po them, janë përpilusit atë në tekseve, janë redaksit që, janë redaktoret, janë shtepit votuese që ashtu i duan, ashtu i bojnë, edhe... Ashtu, kështu. Vetëm dy fjalë. Se ti më thua, po. Kështu. Shef, duhet të jemi sinqertë të thomë gjërat që. Nuk duhet të përmenë njerët me emra. Kom debatua me profesor doktor shkencave Prishtinës. Fjallët matë ujta, matë poshtë e thonë për atë fishtë. Pse? Jënë njerët të linjës proslavo greko ortodoxe. Edhe ua kam thonë. Se edhe kjo më ka thonë. Oshtë i ligjë pashkumë. Atë shqiptarë që ka luftu e shkau e greko, e luftojnë një numër i shqiptarëve. Qka ka të pakuptushme, i rizitoj profesori Vargjetët. Edhe Hana do të di, edhe Djel do të këtë parë. Se për qa kësaj rokullije, si Shqipnia vend nuk ka. Qka ka të pakuptushme? Qesu në kuptën të i riu? Qesu së më në kuptën në zansën e për shkolla? Jo, aje është vetëm pretekst. Aje vetëm pretekst për ta menjanue filozofin matë madhë që i ka linë në ona shqiptare. Edhe vizionarin, që nga ka, me me në tash përshkëm që ka thot atë fishta, në vizionin e tina, që sot për realizohet, thot, për të egzistua kombi shqiptar, duhet një shteti fuqishëm, ta ketë interesin e ti, për të mbrojt dhe me jetu kombi shqiptar. Kush është ajë sot? Amerika. E ka interesin e ti, mërë me në mbrojt, edhe faktikisht me mujtë me mbjetu, pëse jemi të rizikum jetësisht nga slavo greket ortodoksët. Pëse projektet t'yne, mu e thamë e thamë, apënojës kanë qenë edhe janë zhdukin e shqiptarëm. Pasani, është edhe diqka këmë thonë në shkrimet, është një ligji pashkrum. Ardhacakët e ndijeni pasiguri shumë të mave nga autoktonët. Pre se kanë zbritë, slavët në Balkanë, si që thëtë atë fishta e thash pa parë. Presë, malku kjovë, kjo fare shkjavë, presë shkjeli në tokë Balkanit, vardisë ju ka fiksit qëtarë. Pse, ata gjithmon e ka një një pasiguri ndaj autoktonëve. E si me një ata një pasiguri e pak matë madhe, zhdukin e autoktonëve. E tani, kjo luftë,
që bo gjatë qikve. Po bo qëmë, një ne ka zbarë, ne ka këtjarësue, ne ka qitë ndritë, ne ka ullëzue, atë fishta, pa marë, pa tërë, pa heqë, mjë thonë, ju kemi thonë, o vlazëm, jeni sërbë, jeni grekë, apërësh, jetojnë bashkë, jemë këshinë, zotin qilë, e një mbi tokë, me të gjithë vezër e shokë, po se cilin vend të vetë, por, ju lutem, për ato krime, për ato masakra, për gjenosit që keni bojnë dajnësh, për ka kërë e falje. Dhe dilin herë botnisht, dilin herë botnisht, si shtetë, si akademijë, si politikajë, se ne si sërbë, hjekëm dorë nga programet, Qumullovic, Andrić, Garashanin, etirë, etirë, për zhdukin e shqiptarve. E kanë thonë dhe sënë, kur se kanë thonë, pse, na ka kaluat fishta. Ata shqiptarën e duan vetëm të vdekun. Pra, mësimet e atë fishës duhet të jenë të përhershme brez mas brezit që me sigurë në bjetesën në toka tonë e venit tonë. Dhe të më gjoni për fundë edhe me këtë shumë të s'po them, po të përmeni dy se përket shqimtari Ismail Kadarej dhe ndote ka thënën se Gjergj Fishta ka qenë agent i Vatikanit, emisar i pushtetit fashist, dhe partizan i çkomptarizuar. Ta shumë po thëmë drejten, unë e kam shku një liber. Mu, kjo argument më ka shti, ka dare e shku një liber, mos marveshja, unë e shku një liber marveshja. Edhe në fund, thëmë, gjatë shekujve, jemi munu më marvesh me slavë grek, dhe jemi marvesh që së munu më marvesh me juve. Ta një shqif që ka thotë Kadari, ndërë dhe respekt, bile shqif, edhe për Kadari për thotë një shumë interesant. Para sa dite u përkthyem një tri libra të Kadaris në Suedi. Edhe një prej intelektual matë fort të Suedis, thotë, Kadari duhet të ledohet si letërsi, jo si histori. Kurse Kadari të një thotë, për çka unë e kom debatin. Dhe Kadari thotë, dërsa, thotë, gustrat sërbe bëndin bajtuashëm për humbje në betejës Kosovës, lahutat shqiptare që përfilëshin për te, nuk mireshin vesh, i këthejeshin një njare para nimi vjeqare, dyndës së slave dhe lufsa me vëta. Pra, Kadari i akuzon shqiptare para nimi vjeqare, pse? I këthejeshin një njare, dyndës së slave dhe lufta, i akuzon shqiptare pse luftonin kundër slave. Kurse atë fishta përsita sa herën, na thot, jo, thot, malku kjoft, kjo fare shkjaut, presë shkjedin, tolë Balkanit, vardis ju ka fisit shqiptarit. E tani, ndërë respekt nga daj Kadares, si shkjimtar, si djetar, tani e ka fëshmimi, propozim për shkjimi Nobel, ishala ja jepin, kom dëshirë me pas, përso kranari për një me pas, edhe një Nobelist, por, saj për këtë, atë Kadaresin, lidhje me fisën, ka bo gabim shumë. Po, zënjërës mjë. Kë thanjët e Kadares, apo kujdo qofshin, edhe të tjerëve, për kraste, këti mendimi nuk vlejnë për shkrimtarin, nuk vlejnë për fishtën, për asë një shkrimtar tjetër, sepse vepra letrare, vepra artistike, ndahet, është qenje e veçantë, është ka jetën e saj, është qenje e veçantë ontologjike, nuk ka lidhje me jetën e shkrimtarit. Ndahet, këto e në teoritë matreja, nuk ka lidhje. Letje taj, s'po di edhe krejtë që ka kish pas ka qenë, nuk ka asë një rëndësi. Është me rëjën më rëndësi idetë e fishtes, gjuha e fishtes, arti fishtes. Ja, këto janë vlerat e fishtes. Profesor, si e komentoni ju deklaratën e Ismail Kadares lidhje me Gjergj Fishtën? Që e quen si një agent e Vatikanit dhe një partizan të çkomptarizuar dhe emisar gjithashtu të fashizmit. Unë kam lezu për rathenit që kam bo për votimin më duket Migjenit, e? Në është të Migjenit. Unë gjykoj që a i ka qenë një kur nga politika kohën, në atë kohën. Një kur nga politika e periudës, dhe tani ma vonë ka shkruar më rrush.
sepse ka prapë ndikuar nga politika. Ky është mendimi im që politika e djeshme, politika e sotme, ka ndikuar te Ismaili që ka dhënë mendimin. Pastaj, mos harroni ju këtë që në situatë të caktuar, kur bombardohet terrori njeriu, shkrimtarët janë të parë që i prapërin pikërisht para gazetarëve, pikërisht e kësaj bombardimi politik e ideologjik të shoqërisë. Tani pas më publikisht, më para sa kohë, një intelektual, realist publicist i Tiranës, dhe Frimçani, më thotë. Me sugjet në një gjatë që... Në Shkodër që ka bajtë para do kohë një takim, pas ka qenë Kadare. Edhe kanë thonë Kadares, se është shku një liber, ju ka kundërvu libit, libri ju mos marvesha, a është me tash, thot, është një liber marvesha, ju ka kundërvu libit juj. Kadare, si shma thot, dëfrimcari, a i qëfu është. Thot, një adetar Kosovar, i ka sa vrejtje. Thot, do t'i korrigjoj. E tani, a i ka korrigju, a jo, me në botimin e parë, të Kadares, mos marvesha dhe merë në botimin e dytë. Mos marvesha i ka hjek ato vërejti që kanë pasur. Po thëmë botnisht, urdhënit me një liban. Në botimin e parë, ato që i thëtë Kadare. Që ja epiu në vërejtjen, në libën e dytë i korrigjon edhe nuk i botan. Pra, shifë, edhe një gjata kemë parasysh, pambarësisht nga gjeta, pambarësisht nga të meta, nuk ka njeri pa të meta. Jo përshamë thonit biblike, kuranore, i pa të meta është vetëm Zotin. Tani, edhe Kadarin, pse ka bo një gabimi, ka bo dy gabimi, ka bo tri gabimi, vlerat e Kadarin që janë jashtë zakonisht në dha. Ne, faktikisht, Kadarin është ambasadori kombit qiptar. Libat e tyne janë përthyrë në dheta gjuhë të botës. E ne tani ta hudhëm poshtë i Kadarin, do t'ishte vetvrasje. Jo, këte ke mirë, bire, pra përthyrëna, thotë një, autor sa shkime për shkimet e mija, profesor Oran Buta. Thë sabri ju, thët, sabri ma gjunit, thët, nuk i merë gjerat bardh e zi. Thët, merita e adatarit është aso ka kontribu për adheun. Faj e atratarit është aso i ka bo dam adheun. E tani, përshamu, një Kadare që ka bo gjitha të punë të mdha për komi që ta, këto, une, s'po hi janë, atë ishte nuk ka me veta pjafalë, por ato i ka barë mi vete, kurse Kadare për dy është krenaria komisionare. Faleminderit shumë që gjithë atë dhe ishit mësafir në emisionin Antipod. Shpresoj të takojmë në emisionet tonë të ardhshme. Mirë se dashur, kaq kishte sa i përket emisionit Antipod për sot. Nesër repriza nga ora 14. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje.